Një 30 vjeçar është gjetur i mbytur në liçenin e Farkës këtë të mërkur. Shtetasit me iniciale LD nuk janë gjetur shenja dhune. Policia thot se dyshohet të ketë vuajtur nga problemet të shëndetit mendor. Grupi hetimor qëndroi në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, thuhet në njoftim.